u bë që kjo landfill keq manaxhohet me korrupsion nga bashkia e Tiranës dhe po aq rrezikshme sa çishin armët kimike mbetet de ky landfill për qytetarët dhe gjithë banorët e komunave për rreth. Ka ardhur koha që ne të bëjmë një manaxhim eficient, modern dhe në ruajtje të, të mjedisit dhe të shëndetit të landfillit Çarrës. Vetëm disa ditë më parë nga lëngjet që rrjedhin nga ky landfill është helmuar gjithë fauna e zonës së lumit Erzenit nga Komuna Vachar e deri në Komuna Ndrojq. Kjo është një krim që i bëhet të gjithë qytetarve dhe banorve të tiranës.